Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Gjesti i premton Eglit që kur të dalin jashtë do të lidhen. Gjesti dhe Egli Tako kanë diskutuar sërish për çfarë do të ndodhë pas përfundimit të spektaklit. Ata kanë sqaruar njëri-tjetrin për gjërat brenda, veprimet dhe gjërat e tyre që nga fillimi. Banorja ia ka bërë me dije se nuk është futur për hakmarrje pasi në këtë rast nuk do të kishte folur fare me të. Të kam dhënë fjalën dhe nuk të sulmoj, kam mbyllur gojën sepse besoja se më ke jashtë, u shpreh ajo. Gjesti nga ana tjetër i tha se kur të dalin jashtë do të zgjidhin gjithçka dhe pse jo mund të ketë edhe një lidhje mes tyre, por vetëm jashtë shtëpisë.